edhe një ditë e zakont në lagjen shutorizar të Shkupit. Për qytetarët e kësaj lagjeje, koha sikur nuk është ndalur. Gjatë vizitës sonë, pam rrugë të mbushura për plot, tezgat të stërmbushura në treg. Thonë se edhe në kohë të pandemis, janë harruar nga institucionet kompetente. Kalimtarët e rastit i pyetëm se a e njohin ministrin paresor i angazhuar për gjendjen e romëve Muzafer Bajram dhe çfarë ka bërë ai për popullatën rome që kur është në këtë post. Ne znamë dyshë, znamë dikë Bajram se slag. Ku ku Bajram? Oj se ashtu postat? Nego znam, nego znaet pošto ništa ne napravi za romite, ne je aktivne mu sve ta rabota. Zato nego znaet. Ja go znam ko je on, ali drugi ve nego znaet. Не доаѓа никој шутка да ја посети да види ромите како живе. Никој не посетил и никој не помага. Помагат овие нашиве роми што са во странство. Ако нема работување, ромите највише идат по канти идат. И нема во канти што се прла више. Нема више. Нема работа. Не. 200 души го пуштале на работа. Е, син ми го пуштале. Тоа ма прима го пуштале. Деш, ни пари не зема, ништо не зема. Se cili ka të drejta civile në këtë vend, thonë qytetarët, por për fat të keq jo edhe romët. Problemit në romite nikogas ne se rëshëni problemit në romite. Romite se najposledna, izvini vaka, dupka në svirajka, kje vi kažem, za romite. Za romite niko ništo ne misluva, pošto mi jesme najsiromašni ljudi što posle. Niko ne misli za našite, za romite, pošto mi jesme najgolemi siromašni ljudi. Ministri Muzafer Bajram në postin ministror u emërua nga ana e qeverisë në fund të vitit 2018. Paraqitja e tij e fundit ishte në konferencën për media të qeverisë para 4 muajve. Ku është dhe çfarë po punon ky ministër i qeverisë i angazhuar për përmirësimin e gjendjes së romëve në vend dhe pse e paguajnë qytetarët? Televizioni 21 kërkoi përgjigje personalisht nga ai. Objektivi samat në momentin finale ne ka posebna aktivnost. Во периодов, нели поради причина секако е корона кризава, инаку јас како министер и мојот кабинет во периодов во општина Клочани преку Министерството за транспорт и врски преку мојот кабинет успеавме да префрлиме 16 милиони денари за изградба на 23 стамбени единици. Бајрам тексој се пара рет 8 јавове, мендима на амбасадори турк јан дар 200 пако социјале, нërса дhe 100 пако shtes а и персоналисht и кан дар në лагjen e Topanës. Arsyeja pse romët nuk e njohen, sipas tij, është fakti që nuk është shumë i ekspozuar në media dhe për shkak të buxhetit të dobët me të cilin disponon për të dalë në krah romëve.